Do të kalojmë tani tek një tjetër uh, lajm që lidhet sigurisht me Kosovën, bëhet fjalë për një vizitë që ka bërë kryeministri Kurti në Vjen, ku dhe ka folur për uh, për sulmin në banjës të Zveçanit. Kështu Albin Kurti duke diskutuar në Institutin Karl Renner në vjen të Austris ka folur pikërish për sulmin e 24 shtatorit ku mbeti vrar e shteri Afrim Bunjaku. Kurti ka të reguar se në atë dit kritikët kishin piseduar në telefon me Ministrin e punve të brëndsh me Gjelal Zvelqën, nga i cili kishtë të kërkuar që të mos shkrepe jas një plumë në drejtim të manastirit të fshatit ku po qëndronin disa pelegrin serbë. Urdërin për ministrin e brendë që zero viktimat e civilët, as një plumë nga polisët ta nuk u shkrep në murin e manastirit. Qëfar në duhet tani është ekstradimi grupit të Miller Radojqicit, a i është para burgosur për pakor dhe shliruar me njerë, tani në duhet ekstradimi Radojqicit, tha Kurti kur ti ka deklaruar gjithashtu se Serbia në 24 shtator kishte një plan B që ta detyron të Kosovën të dërgon të ushtarët e forcës së siguris në veri pa pëlqimin e NATO-s. E më pas të thoshtë e ndalë një ushtri në Kosovës ose po hymë ne me ushtri. Por si pas ti asë nga skenarët nuk u realizua duke shtuar se Serbia filloj me 16 barrikadot të vendosura për 3 avë, plagosin e lëndimin e 90 ushtarve të këforit më 29 maj, më pas me rëmbim në tre polizve të Kosovës në Qershor dhe me vrasin e bunjakut më njëz dhe katër shtatorë. Nuk në duhet episodi i pest, në këto drejtim në duhet mështetja e bëjës dhe shëbas që duhet qartësisht të thonë se shenjët e gjishtrimve të Beogradi zyrtarja në bishdo gjë që ndodhi më 24 shtator